Mbledhja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike është shoqëruar me tensione dhe përplasje të brendshme. Antari i kryesisë së PD Dritan Burgia është larguar në mënyrë demonstrative nga salla në shenjë proteste ndaj ndalimit të diskutimeve jashtë agjendës së protestave. Burime nga brenda mbledhjes bëjnë me dije se në këtë forum të lartë të partisë është vendosur që të mos lejohet asnjë diskutim që nuk lidhet me protestën e planifikuar më 22 dhjetor. Ky vendim ka shkaktuar reagimin e menjëhershëm të Burgias, i cili është shprehur: "Ne vim të flasim në forume, ju thoni nuk lejohet të flasim për asgjë tjetër veç protestës", ka thënë ai. Burgia është një prej figurave që ka qenë aktiv në riorganizimin e PD-s në bazë dhe ka qenë ndër organizatorët e takimit të parë të mbajtur nga Ervin Saliani në Durrës, një lëvizje që synon të japë energji të re strukturave lokale të partisë. Pikërisht ky angazhim i tij është parë me dyshim nga drejtues të tjerë, të cilët më herët e kanë atakuar në mbledhjen e kryesisë, duke akuzuar se bashkëpunon me PS-n. Kreu i Këshillit Kombëtar Edi Paloka u ka kërkuar disa herë anëtarëve të fokusohen tek protesta dhe të mos flasin jashtë saj, ndërsa në fjalën e tij, sekretari i përgjithshëm Flamur Noka ka thënë se janë ndarë grupet për organizimin e protestës. Po ashtu, ai u është drejtuar demokratëve duke u thënë se është në lup kontributi i gjithë secilit. Janë ndarë grupet për organizimin e protestës së 22 dhjetorit. Do monitorojmë kontributin e gjithë secilit, është shprehur Noka. Në pjesën e hapur për mediat, Berisha kërkoi nga anëtarët e Këshillit Kombëtar që të fokusohen në protestën e 22 dhjetorit, e para protestë kombëtare që pas humbjes në zgjedhjet e 11 majit. Ai u shpreh se për shkak të zhvillimeve, mbledhja nuk do të ketë fokus humbjen më 11 maj, por organizimin e protestës. Por paralelisht një grup prej 17 anëtarësh kanë paraqitur një propozim përmes të cilit i kërkohet Këshillit Kombëtar që personazhe të lidhur me Soros ose që kanë përfituar nga tenderat e qeverisë Rama, direkt ose indirekt, s'mund të jenë pjesë e kësaj partie dhe forumeve drejtuese. Madje në mbledhjen e Këshillit Kombëtar është propozuar ngritja e një komisioni hetimor sa i takon mënyrës se si u mblodhën firmat në mbështetje të Endri Shabanit si avokat i popullit.